Sot ne miratuam të gjithë draftin e projektligjit për gjykatën kushtetuese, reflektuam edhe disa propozime të cilat ishin mjaft dobishme nga ana e kryetarit të gjykatës kushtetuese dhe mund të them që tani jemi thuajse në fund. Ka mbetur vetëm ligji i SPAK-ut që shpresoj mund ta kalojmë nesër, pas nesër, po do më thënë këto ditë. Besoj. Ashtu si që kam thënë. Jo, e mbyllëm. Do më thënë edhe për detajet të cilat ishin të nevojshme. Është një paket jashtëzakonisht e rëndësishme që duhet në parë të detajet, koha, problemet të një natyre cila çdo ditë krijon edhe hapësira diskutimit natyrave të cilat ja vlen, për të cilat ja vlen të mendosh, të diskutosh. Dëshiroj edhe njëherë të theksoj se puna ekspertëve, qofshin edhe shqiptar, qofshin edhe ndërkombëtar, ka qenë jashtëzakonisht me vlerë. A mund të bëni një pyetje, kryetari i gjykatës kushtetuese çfarë konkretisht propozon në diskutimin e projektit ligjit? Ka të bëjë me afatet e zgjedhjes anëtarëve? Karaktere, janë propozime të një karaktere që mendoj që janë shumë teknik, edhe që kanë të bëjnë me mbarvajtjen e dhe mirë funksionimin e institucionit të gjykatës kushtetuese. A ka fatura financiare të përmban? Jo, fatura financiare ne kemi rënë dakord me Ministrinë e Financave, është e mbyllur, ne presim vetëm një vendim të qeverisë dhe gjithçka do të jetë për proces normal në sallën e parlamentit.